Shumë kom qef me bo hajgare. Amo mi gjithë do njerëz e din që edhe ata bujnë hajgare me mue, që më gucën edhe mue, edhe unë ata. Mu pa idhnime, dhe pa keq kuptime. Shumë i dyshim për më do këtë, buza të gjyë tre vena, ju ka hajë. Po, to. A ki bo të vllazni? A mua dje kena prit, kënë dikën tjetër, s'kena prit e labin dje. Po tash, garant, sartin, një femër, një mashkull, një femër, një mashkull. Po thëmë se ju që di ty për najsen, po veç... Po thëmë, thash, po thëmë, dhim, po thëmë, thash, thëmë. Kena drejt me mënue. Nalni, për, nalni. A i batë kafeneja jonë? Po thëmë, thash. Po dhe. Besoj, besoj, nëse është kismet kur të naj femën, se tash na me qenë se në fillim do të kemi shumë hyrje, hyrje, dalje, hyrje, dalje, kur të naj femën, besoj që kam i trazu ujrat këto. Femën. Po gjithkush i trazon ujrat, pse edhe labi i trazon ujrat. Gjithkush i jo, trazon. Jo, po që, kjo ditën e dytë, se unë ma përrejtë si jepi vëmendje. S'mirë ato. Me femën kur të besoj që kam i trazu ujrat. Besoj që Lundrimin kam me ardhë, kam me ngucë, në një që vjen ai top modele. I thot, i thot ta u vetëllën këtina. Ose i thot gishtin e vogël të komës me hangër, për shembull. Se dhja maj tokën, a dhja tokën. E, po pin vetull dhe kurthu. Po ky qysh është si gjevrek me susam. Qa gjevreku? Këna kallzu e, kifle është. Qa këtë e bia? Po qa? Chi cazzo ha lavato? Chi lava i vestiti? Non sa fare cucina. Sono proprio, guarda, sono proprio curiosa, questo non è lavato. Po vammi a scuola. Questo lavato è bellissimo anche. E quando lo lava, è bello. Oh, i miei calzini! Oh. Bia Khalifa, të lutem kontrolloje mikrofonin. Kur vjen ai çikë besoj që Lundrimin kam e ngacmu. Kam ja ngecë buzën e poshtme, jo po buzën e naltme. Edhe s'kam e lonë tri sheja, po kam ja lonë 15 sheja. A cipër me ja Edhe, po, po, edhe kur cipën e veshit kam ja puth. Cipën e veshit. Garant, edhe kiqën e kumës kam ja puth. A din cila o kiqa kumës? Ja. Afre kumën, afre kumën. Që që ky zogu i kumës, a pse? Po, është kiqa e po, kumës. Po, po, okej. Po, e nëse thot dikush ta hëngsha kiqën e kumës. Nuk më ka thonë kush. Nuk ka thonë kush, po gjithçka është e mundshme. Me thonë kush e shof kështu çuditshëm, pas ke qanë. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Ndrem, po ndonjë lëvizje, sepse ke marrë mendje. Edhe me më thonë dikush i them, a s'ke qanë tjetër. Po de, Qa thu ti për shembull me ardhë dikush me thonë, ta hëngsha zogun e këto, filxhanin e kumës ta hëngsha. Filxhanin e kumës për shembull. Unë i them shi se kam dy. Po de. Majtin e djathtin. Thuj ti as po ki çka han veç filxhanat ha. Po ti ja thash herë për kiqen, jo veç për filxhan. I po këto këto tjesin më ridhëm, ma tjesin. Thuj këshur ha naj caj, ca naj nërësjetëm. Po paramendo me ardhë naj një me thonë ti puthsha nërësjetlat. Paramendo. Jo, s'po të du me marrë me paramenu i qa, more. Ti e që mish dorën që të edhe që t'jep 49 puthje, tu bu 50 puthje. I thëmë shetën në go. Po, de. Që du more me po, paramenu Po, Lundrimit kur djem për shembull, maj tokën, një po djath tokën, me besmila, gishtin e vogël të kumës me ja puth për shembull. A thu, çfarë e lezetimi mundet me përjetue, me ndje. Mu më pëlqen se e mon vetën. Si quhet me sa pa, pak qërpik, pak bust, po, si zuj. A e lyn fytyrën me kremna, për shembull, a kombinohet, a i mon durt lidh, a mediton, për moment është të meditu. Po. Po, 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 po. Në pas meditimin Ky, ky, me vozime, i, i lyn rësetlat. Qej. E ka, e ka stilin. Je jashtë. Jo, do vite brenda, po, nëse jam jashtë. Ma okej, trit, pak a shumë gjysë ka me fjalë. Jo, se lëviz kjo brenda. Po, pra, si ka mundësi? Po lëviz se varet në... Po... është me sensor, rrit. Ndoshta nuk, nuk janë tha, si, si, ishte 38 minuta, u sjella, u sjella, Shkon kryva... 50, zbret 12. Prandaj. Oh. A përshë sa të mira i ka këpucat, lakiranje, se ki që i vizlujnë, shumë i ka të mira, i vizlujnë. Pash kështu si gjevreko, vesh mja qitë së susamin edhe fiks gjevrek. Nutella me qitë. Po, si po quhet me sa me po, dyzenin, pak qërpik, pak bust, jo kremat, pingjet, jo gagjyrotën me ndreq pak, edhe atë stili, vonge, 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 shumë dyqysh, zdi, zdi. Ti inspiron. Ah, është, është rrekopelën. Maestro edhe e këti banori ty. Kush është maestro? Maestro. Ah, Arditit, Arditit. Ah, Dhe që ky, dhe që ky banori tha s'ka këtu maestro, tha maestro tha ka hec, tha. ka hec. Tërke, allo, ka dale pak, e. Ha? Kush, kush ka hec, më qa me vjen, kush ka hec? Po. Edhe unë, edhe unë thash, a mune po du me prit edhe pak mos mos më inkuadru. U qu, ku, ku kitër, Pasha zotin kitër. Si? Kitër është, si lule dielli. Ka që.